Të ndëruar të shikues, ndoshem dhe kronikën e shëndetësisë realizuar nga kolegja Vjos Beqiri, është kohë që tani të realizojmë dhe intervistën me të ftuarin e parë në studio, ashtu si që paralajmëruam, tashmë Egzonin e kemi në studio. Me mua dhe ju të ndëruar të shikues, Egzon Kelmendi, fizioterapeut. Mirëmëngjes, Egzon, dhe mirësi edhe në studion tonë. Mirëmëngjes, Virgina, e mirësi. Dhe është kënaqësi që një fizioterapeuta kemi me mëngjes, nga se kemi, nuk e di, a ka njëri që nuk ka nevojë për fizioterapeutët. Edhe unë mendoj, njështu si ti, nuk ka person që nuk ka nevojë për fizioterapi ose për mirëmbajtje fizioterapeutike. Mirë, po sot kemi vendosur të flasim rreth trajtimit të dhimbjeve me anë të osteopatisë. Do thotë osteopatia, themi, ndoshta shumë kush mendon e marrin më shumë si një lloj diagnoze, a në fakt është trajtim fizioterapeutik. Osteopatia është një shkencë në vete që gjen trajtimin me anë të duarve ose duke ngjollur në çë receptorët e aspektit nervor vetëshërues, ku gjithmonë shkojmë me atë pjesën të largohemi burnout, të largohemi medikamenteve të ndryshme, të kemi një trajtim sa më originalitetit trupur. Mos ndikojmë në aspektet me toksinat të ndryshme. Çdo borne ka një indikim pozitiv, ka një indikim negativ. Kështu që osteopatia është duke tentuar ta rehabilitojmë ose ta trajtojmë ndonjë problem simptomatologji apo edhe dhimbje të ndryshme. Cilat janë përfitimet e osteopatisë sonë? Përfitimet e osteopatisë është spori diagnostifikimi i problemit, jo i dhimbjes. Osteopatia merret zakonisht me trajtimin e foshave, lirimin e foshave, strukturave fasciale, ku përkatësisht në secilin organ, në secilin ind, në secilin arterie, vena, apo çdo strukturë të indeve të buta, dhe mes lidhjes të indeve të buta dhe indeve të furta, në këtë rast kockave me inde të buta, si që janë lëkura, indi në lëkuror, indi diamor, aspektet fasciale, ligamentet, tendinat, arteriet, venat, çdo gjë është lidhur në një konektim mes foshave. Që do të thotë çdo lëvizje e foshës përmirëson lëvizjen e strukturave të tjera, qoftë muskulore apo edhe artikulore e kockore. Para se të ndaleshim edhe tek foshat, tek disa pyetje të tjera dhe nën pyetje të tjera, Egzon, po çfarë teknikash përdor osteopati? Teknikat osteopatike sporian testet të cilat bëhen, testet specifike fizioterapeutike, pastaj janë testet posturale, që me anë të testet posturale vërim problemet, a janë dishedente apo ashedente. Dishedente janë disa problemet të cilat paraqiten nga pjesa e epërme, paraqitet problemet në pjesën e poshtme, ku për shembull kemi një disfunksion temporomandibular ose të nyjes së nuflës, paraqiten probleme në nyjet e këmbës ose në disfunksionet koksofemorale, aspektet patellore ose tallokrurore. Është një lidhshmëri që shpeshherë shkakton konfuzitet tek pacientët kur themi se një problem te pjesa e nuflës mund të paraqet problem te pjesa e këmbës dhe ai konfuzitet për ne nuk është sepse me avancimin profesional në aspektin osteopatik mësojmë se çdo gjë është e lidhur. Çdo gjë është një konstruksion i cili ka bozën dhe konektimet në bozën e soj. Çdo pjesë është në lev, në vijë të drejtë, çdo vijë e drejtë paraqet presion apo presion në levat e tjera, ku shkaktojnë edhe një disfunksion në pjesën e poshtme, si pasojë një pjese të epërme, qoftë nyja temporomandibulore, qoftë syri, qafa, e shumë të tjera. Ajo, me sa ka informacion dhe atë që diskutuam para se fillonim dhe këtë intervjuën të drejtë për drejtë, osteopatia miret me shkaktarin e paraqitjes së problematikës. Po. Kjo është qëllimi kryesor i një osteopati dhe i osteopatisë. Po, është shumë e vërtet, aspekti osteopatik më shumë miret me pjesën e problemeve, më shumë se sa tek pjesa e simptomatologjisë, për dallim nga fizioterapia. Fizioterapia merret më shumë me njanimin ose largimin e dhimbjes, kurse osteopatia merret me largimin e problemit. Shpesh janë ndodhur. Është më rëndësishmja. Është më rëndësishmja. Është nga vije, geneza e një problemi shëndetësor dhe trajtimi do të jetë edhe natyrisht edhe më i
Let ndoshta. Po, është shumë e vërtet për arsye se baza e problemit është shkaktori i dhimbjes. Kjo është edhe arsyeja pse ne tentojmë që ta përmirësojmë ose edhe thua ta largojmë ose ta preventojmë, të kemi preventiv për pjesën e problemit, jo për pjesën e dhimbjes. Dhimbja me ndonjë analgetik mundet të largohet, po problemi nuk mund të largohet pa u trajtuar. Është një kohë të shkurtër, vetëm që të qetësohet dhimbja. Po fakt. Dhe as edhe njëherë të mos mirët edhe në kokë më vete, ekzon. Kjo është edhe gabimi që vazhdojnë ta bëjnë edhe qytetarët ndoshta. Kanë informacione, hyjnë në internet, kërkojnë. Shpeshherë osteopatia është por si një mjekësi alternative. Mjekësi popullore, e cila nuk është gjendur bazë shkencore. Nëse i kemi thënë dikujt që ti ke dhimbje të shpinës dhe ke problem me bark, është ngjall një konfuzitet tek pacientët. Është shumë e pakapshme ndoshta, si është shumë e pakapshme. Unë kam problem me shpinë, jo me bark. Po çdo gjë, siç tham më herët, është e lidhur. Për shembull, problemet më të shpeshta me pjesën e borkut mundan me qenë pjesët e kolonës mezentrike ose valvulës iliocekale, kolonës ascendente, descendente, transverse. Shumë pjesa e sistemit trec. Ku disa prej problemeve të cilat paraqiten janë konstipacionet, shtangimet në bark, fryrjet, dhimbjet e fundit borkut, dhimbjet e shpinës, mesit, e shumë e shumë dhimbje të ndryshme. Do të cilat arsyet, edhe njerë, arsyet e tjerë të dhimbjeve të shpindes, do të qa mund të shkaktoj dhimbje në shpindes? Si që tha dhe me herin nga se mund kemi probleme stomakun dhe pas dhe dhimbja mund të paraqitet apo jo të lokalizohet, po të depërtoj dhe të ngjasoj që ka një problem me pjesën e pasme të trupit. Tek dhimbjet gjithmonë është një shkaktor. Tek pjesa osteopatike i kemi gjithmonë tri pjesë ose tri diagnostifikime, ku bëhet pjesa e observimit postural, observimit visceral dhe observimit kraniosakral. Tek secila pjesë kemi një indikim të cilin duhet ta shërojmë ose ta largojmë. Kjo bëhet me anë të testit të përmendur më herët, testi postural, që paraqet me dëgjimin e foshave. Dëgjimi i foshave na tregon tensionet e foshave. Çdo tension fascial paraqet një bllokim të biomekanikës të atij organit apo strukturës. Ekson, ajo që më bën përshtypje tjetër është se thuhet që me anë të osteopatisë mund të trajtohen dhe gjendjet e sistemit të frymarrjes. Po, aspekti respirator apo në gjuhën e popullit aspekti frymarrjes ka rolin e veçantë dhe rolin bazë jetësor. Çdo gjë është e lidhur me oksigjenin, çdo gjë është e lidhur me furnizimin me oksigjen. Kjo pjesë ashtu edhe mu siç po më marrën kulli. Kjo pjesë është koha e virozave, koha e gripit. Po, është fakt, kjo pjesë për me lidh pak me temën, po. Është pjesa e muskujve diafragmatik, ku kemi të bëjmë me lëvizjen e diafragmës. Çdo bllokim i lëvizjes së diafragmës paraqet me mos funksionim të duhur ose të mirë të pjesës së respiracionit. Pastaj kompenzimet posturale paraqesin shtangime muskulore. Ku si pasojë e këtyre shtangimeve muskulore paraqiten dhimbjet në aspektet cervikale dhe pjesës lumbore, pjesës së qafës dhe pjesës së shpinës. A problemi është e pjesa e frymorrjes. Kjo është një konektim që mundemi me bë, ku kompenzimet në këtë rast janë muskujt skalen dhe muskujt ilopsoaz, ku paraqiten si muskuj dytësor frymarrës, kurse puna e frymorrjes është puna e diafragmës. Po si, tash, nga se paraqitet edhe konfuzion tek teleshikuesit, nga se gjuha e mjekësisë nga njëherë nuk është e kapshme për ata cilët nuk e njohin mjekësinë. Kështu që cilat ato metoda, po ndalemi tek sistemi respirator, do thotë, ato metoda osteopatike, thotë që ndihmojnë të trajtojnë këto probleme të këtij sistemi tonë. Metodat shtëpioke, mundu me thëmë, të cilet pacientet ose personat mund të bëjnë në shtëpi, janë frimore të vëllnetshme. Ne edhim që frimore në kemi të pa vëllnetshme. Morim frim edhe atëherë kur ne nuk edhim. Këtu frimorje, zakonisht,
shkojnë deri në 27.000 herë pa vullnet. Konsiderohet që një 10% i 27.000-ve duhet të bëjmë në shtëpi, që do të thëtë 2700. Tash, 2700 primore, asë një herë ne nuk i bëjmë në shtëpi. Kjo do të thëtë që nuk i mirëmbojmë aspektet muskulore të aspektit respiratur. Kjo pjesë mund të parandaluhet, duke bërë ushtrime shtëpioke, në këtë rast është respiracioni vullnetshëm, ku morrim frymë thellë, mbajmë frymën, lirojmë frymën, gradualisht me presion të buzëve, mbajmë frymorrjen nga 10 sekunda, lirojmë frymorrjen, mbajmë 10 sekunda pa frymorrje. Ti e duke folur Rexon, unë jam, vetëse duke e praktikuar. Këtë rast të në rostin konkret, duke i bërë këto frimorje, ke bërë që diafragma të lëviz, momenti kur diafragma lëviz, lëvizin strukturat për rrët diafragmës, ku indikim indirekt ka në pjesën e pulmoneve, ose në pjesën e mushkrive, pjesën e pështme, ose pjesën distale, ka në pjesën e traktit tretës. Disa pej problemeve që kemi të pjesa traktit tretës është fryrja e borkut, pikrisht dhe shtatë ndalësha dhe te kjo pjesa e këti sistemi tonë, se qëfar të bëjmë dhe në këto raste? Po, një prej rosëve është kjo frimorje. Do thotë, dhe këtu? Po. Diko një zakoni shumë mirë. Njëra drejt e frimëmarjes. Po. Për arsye se zakonisht ne morim frim shpeshe nga pak, ajo shpeshe nga pak nuk na frizën sot duhet dhe mjaftushëm për strukturat për rreth. Zakonisht frimorja pjesën kryesore ka vitalitetin, organet, trurin, çdo gjë që lidhet me pjesë vitale, kurse është e pamohushme edhe pjesa muskulore që i vynë aspekti oksigenimit. Nëse s'kemi oksigenim të duhur, kemi lëdhje, marramendje, çrregullime të ndryshme. Tani nëse ne i bëjmë 10 frymorrje me respiracion të sforcuar, do kemi një çrregullim, një mënyrë për arsye se nuk e bëjmë. Nuk e praktikojnë. Për këtë arsye, është mirë që t'ja bëjmë rutinë ditore vetës, ndikon edhe në aspektet emocionale, në aspektet psiqike, lirimin e aspekteve emocionale. E zonë, si kur t'a dirë, se qëfar pytje do të parashtroj në vazhdim, po, te kështë shëndetin mendor, qëfar rëndësi ka osteopatia në shëndetin mendor? Osteopatia ka rëndësi shumë në pjesën mendore dhe aspektet emocionale, për arsye se çdo gjë që ne përjetojmë, nuk përjetojmë vetëm në aspekt psiqik, përjetojmë edhe në aspektin trupur. Çdo gjë që lirohet në aspektin psiqik, duhet të lirohet edhe në aspektin trupur. E jo çdo herë, ne trauma tona ose gjendjet emocionale tona, trajtojmë me aspektet psikolog, por nuk e shkojmë të marrim një tretman edhe në aspektin osteopatik. Aspekti osteopatik ka për qëllim trajtimin e strukturave, në ato strukturat të cilat është bërë një distorsion si pasojë një gjendjes emocionale qoft para 2 vite, para 10 vite. Është akumulu? Është akumulim, shkurt. Dhe si? Dhe si pasojë asoj gjendjes emocionale... Po si të i kalojmë ashtu me anë të osteopatisë? Së pori, doktor i vetës është vetvetja. Këshilla më e mirë është që ne duhet të dimë që rëndësia e trupit tonë është në vetën tonë. Duhet të parandalojmë sëmundjet, më pas nëse vjen sëmundja, duhet të ashërojmë, nëse progredimi sëmundjes, duhet të stagnojmë sëmundjet që të më shkoj të agravojmë më tepër. Këto janë disa prej pjesëve të cilat ne duhet të kemi parasysh. Në aspektin osteopatik, është mirë të kemi në disa konsulta osteopatike me personat përgjecës për osteopati, këtë rast që jemi ne si osteopat, fizioterapeut, të cilet kanë trajnime të kryera të pjesës osteopatike, ose avancime profesionale në pjesën e osteopatisë. Osteopatia është një metodë që besoj që se cili kemi nevojë. Qoftë edhe një ekzaminim osteopatik. Janë të vetëdijsuar mjaftueshëm qytetarët për rolin e osteopatit dhe apo trajtimit osteopatik? Fatkeqësisht, mund të them që jo, për arsye se osteopatia gjithmonë është parë si një mjekësi alternative, jo me bazë shkencore, po me avancimin
me avancimin e shkencës, është por që osteopatia ka rol të veçantë në përmirësimin e problemeve, largimin e problemeve dhe menjanimin e problemeve. Në përgjithësi, në stilin e jetës, për një stil sa më të mirë të jetës dështa? Po, është një rregullim i jetesës apo i mënyrës së jetesës. Natyrisht. Po në cilat raste duhet të drejtu osteopatit? Cilat janë ato shenjat apo simptomat e para që ndoshta duhet na bëjnë një farë forme një lloj alarmi që është koha ti drejtohem me një red flag apo kam urtë kush? Apo ndoshta sipari ti drejtohem me një fiziatri, fizioterapeuti dhe më pas aty të bëhet vlerësimi apo si shkon? E rrugës është që çdo dhimbje nuk duhet ta lëjmë mas dore. Çdo dhimbje është një alarm. Çdo alarm duhet të shikohet se një problem është prezant. Te këto probleme zakonisht është një komunikim mes punonjësve shëndetësor, ku pacienti duhet të shkojë tek pjesa e mjekësisë familjare spori, të konsultohet me një mjekët përkatës, pastaj në etapa tjetër që është mjekë ku përgjegjës specializant ortoped, neurolog, duke i morë parasysh se problemet vitale nuk janë, shkojmë tek trajtimi i aspekteve posturale, strukturale, osteopatike, tek pjesa e vishrave ose çdo kuft, tek pjesa junë, tek pjesa osteopatike, çdo simptomatologi ka një bos problemi, siç e cekon më herët, tek këto problemet, çdo problem ka trajtimin e ti. Çdo trajtim ka metodën e ti, çdo metodë është pjesa ku jep feedback ose jep atë pjesën ku ne duhet ta zgjojmë tek pacient. Po cili është dallimin mes një osteopati dhe fizioterapeuti? Fizioterapia, nuk mund të jesh osteopat pa qenë një fizioterapeut i mirë, po. Nuk mund të qenë një osteopat pa e pas një shkollë bazike shkencore të aspektit mjekësor. Duhet të dihet mirë anatomia, duhet të dihet mirë aspekti fiziologjik, duhet të dihet mirë aspekti biomekanik i strukturës. Fizioterapia është një pjesë ku për qëllim rehabilitimi ka përdorimin e moduleve të ndryshme të terapisë fizikale, elektroterapi, kinezioterapi, masoterapi, manual terapi, MTP terapi, të ndryshme. Ultrazot, ultratingut, e njëjta, çdo gjë që lidhet me aspektet rehabilituese ka për qëllim me protokollet të shërimit, kurse aspekti osteopatik është më shumë tek pjesa e gjetjes së një problemi në pjesën e aspektit trupur, largimin e atij problemi, trajtimin e atij problemi, për qëllim kanë të dyja të largimin e problemit dhe rehabilitimin e simptomatologjive, po unë më shumë kisha thënë që fizioterapia merret me simptomatologjin, largimin e dhimbjes, osteopatia merret më shumë me largimin e problemit. Ku në këtë rast, të dyja janë të mira. Nëse kem betu diçka pa thonë për osteopatin e gëzon, para se të kalojmë edhe tek këshilla që do të na japësh në këtë mëngjes, për mund së parë duke nisur nga mënyra e të ullurit, të qëndrimit, të gjërave elementare që duhet bëdhe që vërtet nuk po i bëjmë. Tek pjesa osteopatis është shumë interesante se çdo dhimbje, trupi anën të ajo dhimbje. Çdo anemi i dhimbjes paraqet disbalancë strukturale. Për atë arsye, nëse kemi një dhimbje, duhet të konsultohemi me një profesionist shëndetësor, ta largojmë atë dhimbje sepse problemet janë të më të tjeshme shumë të mëlloja. Ato dhimbje strukturale paraqesin probleme me sistemet bështore, ku në këtë rast nëse e kam një dhimbje në valvulën iliocek në pjesën e borkut, ku në këtë rast në këtë region të aspektit abdominal kemi valvulën iliocekale ose në gjuhën e popullit zorën qurre, është ofër tek valvula iliocekale, trupi jonë do të anaj ka kjo pjesë. Moment kur anan, ne kemi një keq pozicionim të trupit. Pastaj do kompenzohemi. Si kompenzohemi? Kompenzohemi me pozita. Mu po më dhem nëse rri pjesën
jam drejt, këto i ndjenjën e paradis, je trupi do të vi... Jere hapë për momentin e zonë? Ja, shumë, shumë mirë. A është e drejt? Kjo mënyrë të cilën të je ullur? Mënyra se si jam ullur është gjithmonë pozitat e ulljes, gjithmonë pjesa e fund shpines duhet të ketë kontakt me pjesën ku je ullur me pjesën e mbështetjes, pasaj pjesa e si për me nuk ka mundësi të largohet apo të deformuhet në pozitën e ullës. Ka se të ndërhyra, kërkoj falje, ishe duke e zbërthy, do thëtë, ishim tek pjesa e... Tek pjesa e abdomen. Po. Po. Ajo pjesë është, për shembull, një problem i cili shkaktëm shumë problemet të tjera. Si që të cekëm më herët para emisionit gjatë bisedës, trajtimi i një problemi nuk do thëtë gjithmonë tek pjesa e dhimbjes. Se nëse natë gjithherë kemi një dhimbje të pjesës valulës, ilocekolës, kemi një dhimbje të fund borkut, gjithmonë trupi do të shkoj, do të anaj nga ajo pjesë. Pastaj ne e neglizhojmë, neglizhojmë, truri ju në kompenzan me pjesën e strukturale në pjesën e bështit. Pastaj, nëse kjo ku e cila na është paraqitur dhimbja nuk është trajtuar, do kemi probleme me hernie diskale, hernia diskale, komprimime nervore, dhimbje neurogjene, e shumë të tjera. Dhe tashmë tek këshillat, e gëzon, për cilat kemi shumë nevoj. Këshillat ose... Në cilat do të nga drejtojsh edhe... Këshillat... Edhe që janë të domosdoshme për se cilin prej nesh. Këshillat ose osteopatike sëpore, mështë kemi gjendje emocionale të rënduar. Nuk kemi arsye. Nuk kemi arsye. Nuk kemi arsye, të jemi emocionale. Asë dhe njëherë. Si bre, Egzon? Po, qaqë shumë mund është mi shkaktu veti problem, so nuk... E si ta bëjmë atë, si ta arrim atë, që t'jemi të qetë sa më shumë? Letë bëjmë frimorje. Me frimorje, dhe thotë. Letë i bëjmë ato 2700 frimorje, atë 10% që duhet t'a bëjmë qdo ditë. Të thotë, nisemi nga gjendja emocionale. Në një, të kemi gjendet mirë emocionale, të marim frim drejt. Jemi mirë emocionalisht psikikisht, jemi mirë fizikisht. Po, këto është problemi, Egzon? Emocionalisht, psikikisht, si t'jemi me gjitha këto nga arkesat, me këto stresit... Problemet i shkaktojmë, nuk i kemi. Ne i shkaktojmë. Ne i shkaktojmë. Ka se pohyjmë pak sa në rolin ndërsa dhe të psikologëve, mos përsimi. Jo, në mendoj që pjesa... Por është edhe pjesa psikike, dhe pjesa emocionale nuk është gjithmonë vetëm me një psikologë. Absolutisht, absolutisht. Zdo personi edhe... Pak. Edhe tek pjesa ju, të ti mund është me ndiku të një person emocionalisht, psikikisht, nga një fjole mirë, ndikon në jetën e një personin, ndryshimin e jetës të ati personin. Që do të thotë problemet, shkaktorët e problemeve jemi në ne, nuk janë të tjeret. Nëse në pasqyrë këqyrë shikuemi, edhe busqeshim, pasqyrë anë busqesh. Nëse ne më rolemi, pasqyrë anë më role. Që do të thotë, ne jemi ata që zgjojmë qasje. Të zgjojmë të në kur të shikojmë vetën, do të thotë të jemi gjithmonë... Gjithmonë pozitiv. Të busqeshë. Unë me lejtë që po, nuk e di. Të lumët, ka se vërdet kemi nevoj për kështilat të tjera. Dhe kështilat tjera është aktivitetet fizike, të tentojmë të mos jemi pasiv, sepse pasiviteti zgjon shumë probleme, të cilat nga një erjan edhe irreverzibilit të pakthyshme. Cilat nështë të tishin ato, në fakt, sa kua për sa preferoni ju si fizioterapeut, si osteopat? Që të bëjmë ushtrimet, dhe cila është ajo koha optimale, në shtanë një farë formet, themi? Kur do që të jemi të gatshëm të bëjmë ushtrimet, letë bëjmë. Ti është letë bëjmë. Çdo ditë? Çdo ditë. Minimumi? Minimumi 10 minuta, 15 minuta. Dhe thotë, qëfar të... Pjesa më e mirë është, kur ti shkaktën disiplinë vetës. Qëfar të kuftë? Qoftë në aspektet profesionale, qoftë në aspektet fizike, qoftë në aspektet mjekësore. Nëse ne morëm në ndonjë medikament dhe nuk ju përmbohemi rregullave të profesionistit shëndetësor, ai medikament nuk do ta kryej punën e tij. Njëjtë është edhe tek pjesa e aktiviteteve fizike. Ne mundemi me ushtruesat dhe një javë ditë nuk do të ushtrojmë, sepse si pasojë kollave muskulore. Është një progres cilin duhet ta kalojmë. Pastaj ta mirëmbojmë atë progres. Dhe një pytje që më kujtua që është dashtë të bëj pak më herët në dështëta. Cilat janë problemet më të shpeshta me cilat paraqiten të kjo?
Problemet më të shpeshta janë dhimbjet e kolonës vertebrale, ku si pasojë e këtyne dhimbjeve apo problemeve vertebrale, kemi një disfunksion osteopatik që fatkeqësisht është gjendja emocionale. Sëri gjendja emocionale? Fatkeqësisht. Po thotë, si pas jush, të kemi kujdes në gjendjen tonë emocionale, të marrim frymirë. Unë mendoj që mirëqenia, të mirë aktivitet fizik, të ushqemi shëndetshëm. Çdo gjë që na bën hajër, le të bëjmë hajër. Kështu në qenë se dhe po ja afrohemi fundit të intervistës sonë, diçka për thënë e që mbetëm ndoshta gjatë intervistës pa e thënë? Ju falenderoj për promovimin e shëndetit, për arsye se kemi nevojë shumë për edukim në aspektin shëndetësor. Kemi mungesa shumë të mëdhoja qëvë në pjesë të shkollimit në nivel bazik. Mendoj që kemi nevojë për promovim shëndetit edhe tek pjesët e fëmijëve, ku pozitat e uljes, pozitat e ngritjes, pozitat e kopjes, në një gjësendi, bartja qontave, çdo gjë që mund të shkaktoj problem, është mirë një promovim që të mos ta bëjmë atë problem. E një prej mënyrave të duhura, keni zgjedhur edhe ju sot, shpresoj që pacientët ju, po mosat të merret me preventimin e problemeve dhe ju me trajtimin e problemeve. Mundohemi ekzon që qoftë si televizion, si medium, që ti kushtojmë rëndësi dhe kësaj pjese të më të rëndësishme në jetën tonë, gjithashtu dhe programi mëngjesit çdo herë mundohet të promovoj sa më shumë shëndetin, se si të kujdesemi për të, që ta kemi një jetë më të letë, një jetë më të mirë. Ne shpresojmë që kemi sërish në studio, por ndoshta një ditë prej ditës do t'ju vizitojmë dhe në ambientet tuaja të punës dhe për të parë se si realizohet do thotë puna e një osteopati, fizioterapeuti, ndoshta diçka ku shifet në fond në praktikë është më e kapshme se sa veç kur të thuhet. Por megjithatë dhatë shumë këshilla të mira, Egzon, dhe unë të falenderoj shumë që ndave kohë dhe që ishe misafir në programin qizit. Këshilla të shkojnë në veshin e duhur. Falenderit, Egzon, shumë dhe shumë suksese. Falenderit dhe ju e. Të ndruat shikues, ishim në fakt me misafirin e parë tëftuar në studio, Egzon Kelmendin, fizioterapeut osteopat. Morëm mjaftë këshilla të dobishme për shëndetin tonë dhe leti përmbahemi. Kjo në ambetet neve. Ne vazhdojmë tutje rjedhën e programit të mëngjesit me minutat publicitar.